surpris Dua të jesh Sot dhe nesë Dua të jesh Unë jam i sigurt që ato që ka kemi qëtë në komunën e Prishtinës nuk do të krahasohet me ato se çka do të gjejmë nesër në qeverinë e Republikës Kosovës. Por le të jem të bindur, drejtësia mund të vonohet, por vetëvendosja do ta çojë në vend. Do t'i hetojmë të gjitha ato krime, të gjitha ato hajni, të gjitha ato shtëpi shumë kaqe në hektar tokë e mbledhet shtrejta e banesa në Dubai e në vijen cilat i ka shti. Ato duhet mi au konfisku, sepse ato i takojnë popullit Kosovës. Populli Kosovës meriton më mirë, tash është koha, populli Kosovës e meriton një urheqje televizijës vendenosë. Ju jeni për ndryshimin e doni ndryshimin. Tash ka ardhë koha për të bërë atë ndryshim. Tash ka ardhë koha për të vendos dhe vetë vendos. Me tjetë që shurë, kërkoj që të gjithë ju të dashër qytetarë të shfrytëzoni të drejtën tuaj të dilni dhe të votoni për lëvizjen vetëvendosje, të votoni numrin 35, të votoni ndryshimin tuaj, të votoni për perspektivën tuaj. Faleminderit. Duke qenë se vetëvendosje ka duart e lira dhe duke qenë se vetëvendosje ka ekspert, më shumë se gjitha partitë, ju e zgjidh një letë dilemën para premtimeve të ngjashme me partive tjera dhe vetëvendosjes. E zgjidh një letë sepse e kuptoni se vetëvendosja në fakt është e vetëmja politikë që funksionon. Në vazhdim do t'i ftoj kandidatët e kësaj zone, të cilët janë kandidat për deputet për kuvendin e Kosovës, zotin Galin Krasniqi, zotin Muhamet Bytyqi dhe kandidatën e tretë, e cila është Jetmira Prenezi, edhe njerion për të cilin kemi gjithë besim, cilin nuk di ta përshkruj, por e di se është njeri dukur për ta uheqë shtetit e Kosovës. Dhe për barazinë shoqënore. Tash është koha për shtetin e së drejtës dhe sundimin e ligjit. Tash është koha për shtetin zhvillimor dhe ekonominë prodhuese. Tash ne po bëhemi bashkë onë këndë Kosovës dhe tash ne mund të fitojmë. Tash ne duhet të fitojmë. Tash ne do të fitojmë. Se qërshore është gjitha jonë. 35 është numri ynë. Prandaj ju falenderit shumë e miru pofshim në aktivitetit të përgjithshme. Konceptin më drejt politik,
e ka alternativën qeverise e cila nxjerr Kosovën prej krizës, edhe ja dorëzon Kosovën begatisë, mirëqenies, punësimi. Pra, tash është koha për lëvizje me vendosje, tash ka shpresë që të lëvizni, tash ka shpresë që të vendosni, tash duhet të vetëvendosni. Lëvizja me vendosje dhe tjetë pash në ime, e jo duhet të jemi pash në vetëvendosje, drejt fitores e derin fitore, drejt vetëvendosjes e derin vetëvendosje, sepse 8 qershori është dita kur krejt Kosovën do të bojmë si Prishtinën me një dhe torë. Dhe asisoj do të filloj një epoke re, ku merë punë korupcioni e i hapët rruga punësimi. Do të filloj një epoke re në të cilën Republika do tjetë e qytetarve e jo e pushtetarve. Ju falinderit shumë për vëmendin e juj, e miru pofshim në aktivitetet e tjera publike, në shtosha në shtoko mërë të Kosovës, në shtarjojë në qështë njëmë të Kosovës. Nuk jemi popull i korruptum. Na nuk jemi hajna. As nuk duhet me pranu kur që na si popull jena hajna. Është e vërtet që i kemi në udhëheci. Njerëz të korruptum, por krejt që ka duhet me bo, është që mi hekta njerëz të korruptum në mënyrë që na me i pru njerëz të drejt për para, me e qu këtë vend drejt zhvillimit, drejt barazis, drejt luftimit, krimit dhe korupcionit, për të hy një dit në Evropë, natyrisht si shtete sovrane, por natyrisht bashk me, pas bashkimit kombëtar me Shqipërinë. Ta kemi Kosovën si që kemi dijet, vullnetin dhe shpresat. Pra të re, të zhvilluar dhe të drejtuar ka një ardhme re. E ardhmja është tash. Tash duhet të bëhet ndryshimi. Dhe vetëm qytetarët dhe vetëm tash mund të bëjnë atë ndryshim dhe këtë shtet. Si alternativa e vetme për para për ndërtu shtet, është alternativa jonë, alternative drejt dhe alternative zhvillimore. Ne sugjerojmë në programin tonë qeveris dhe do e zbatojmë me qeverisjen tonë të vëshët zero për produktet bazë në shpurtën e konsumatorit. Pra nuk duhet paguar të atim. Kandidati i parë është Mytaher Haskuka, i cili është Artana Brashin, gjithashtu e ftoi Nora Arapi Krasniqin, gjithashtu Levent Kasemin, kandidatën tjetër, Valizake Thaqit Selina. Tash është koha për ekonominë prodhuese, pra për shtetin zhvillimor. Tash është koha për barazinë shoqërore, pra për shtetin social. Tash është koha për drejtsinë shtetërore, pra për shtetin e së drejtës. Tash është koha që të vendosim vetë. Tash ka shpresë me lëviz. Tash ka shpresë me lëvizjen. Tash ka shpresë me vendosë. Tash ka shpresë me vetëvendosjen, numri është 35, subjekti është vetëvendosja, e 8 qershori është dita jonë. Ju falënderit shumë për vëmendjen, dhe mirë popshim në aktivitete publike,